Çfarë ndodhi brenda shtëpisë VIP Luisi shpërthen në lot mëngjesin e sotëm. Mëngjesi ditës së sotme duket se nuk ka nisur mirë për Luis Ellin. Këngëtari i njohur ka shpërthyer në të qarat teksa ndodhej, në obor vetëm duke pirë kafe. Nuk dihet arsyeja pse Luisi është zgjuar sot kështu, duke qarë dhe jo me energji ashtu si ai bën thuajse gjithmonë. Të presim nëse do t'i tregoj Kiara Titos apo ndonjë banor i tjetër për këtë. Ndërkohë kujtojmë se edhe më parë teksa qëndronte i ulur në të njëjtin vend, i shprehu Valbonës se ka mall për nënën. Ende asnjë surprizë nuk është bërë për Luizin brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri.